Në vjeshtën e këtij viti do t'i hap dyert një prej objekteve më të rëndësishme të kultit në vendin tonë dhe një prej veprave të veçanta arkitekturore, Xhamia e Plumbit në Shkodër, e vlerësuar si një nga 50 monumentet më të bukura në botë, ajo ju nënshtron një rikonstruksioni të plot për ta kthyer në identitet, duke zgjidhur përfundimisht edhe problematikën e përmbytjeve që prej 3 dekadash ishin refreni çdo dimri. Është vërtet impresionuese që kjo është një nga rastet e para të ndërhyrjeve në tokë deri 43 metra të futur në thellësi. Është një këtu beton. Po. Në shkon. Është një. Nuk është me paraprit ujnat në toksore. Do të thënë është dhe një sfidë, do të thoja teknike, inxhinierike që aplikohet për herë të parë mënyra e ruajtjes së kësaj. Por kryebashkiakun e Shkodrës se rikthimin e identitetit xhamisë së Plumbit është një lajm i mirë që vizitorët të shohin një prej vlerave të shumta që kryeqendra e veriut ka në xhirin e saj. Jam vërtet i kënaqur për punën që po bëhet. Është një investim shumë i mirë. Është e çuditshme të them që vazhdojnë turistët vinë edhe në këtë gjendje që është xhamia, edhe gjatë kësaj kohe si punojnë ka një kuriozitet. Ndërhyrja është shumë e mirë, do të jetë edhe parashikohet që projekti mbaroi në verë, nga vera, por është ndërhyrje shumë e thelluar. Edhe është një ndërhyrje e cila do siguroj mundësisht edhe gjatë kohës që mund të kemi probleme të përmbytjes së rrugës xhamia, është ndërhyrje transformuese, ndryshimi i kupolave komplet prej plumbit që do ribohet, krimi i minarës së re, çdo gjë. Kështu që unë desha të përgëzoj dhe ti shtyt për këtë punë që mirë që po bëhet. E vërteta është që kjo është në harta turistike si nga gjërat më interesante xhamia e Plumbit në Shkodër. Por në gjendje që ka qenë nuk ka afro shumë. Në gjendje që do të vi, kjo do të jetë përsëri do të rikthehet një atraksion, në ndoshta një nga atraksionet më interesante të qytetit të Shkodrës. Është një vlerë, është një krenari, është një histori që Shkodra e ka shijuar, ne do ta kthejmë. Dhe duke falendëruar dhe donatorët, qeveria absolutisht e përfshirë në këtë projekt, dhe rikthejmë përsëri në vlerën që ka pas për historinë dhe sigurisht për turizmin edhe për vizitorët që vinë në Shkodër. Restaurimi i xhamisë së Plumbit nisi pas marrëveshjes së firmosur mes dy qeverive, asaj shqiptare dhe turke. Xhamia është shpallur monument kulture në vitin 1948, ndërsa ajo mbart edhe një vlerë të veçantë për muslimanët, pasi në 16 nëntorin e 1990-s aty u krye falja e parë që riktheu lirinë e besimit në Shqipëri.